Ky është një moment nga dasma tradicionale e mirëditës. Folklori shihet si një aset i rëndësishëm turistik për këtë zonë. E gjithë kronologjia e dasmës është përcjellë në detaj nga artistët e ansamblit Mirdita. Kjo gjetje bashkisë Mirdit ka në fokus e vendendimin e vlerave artistike, natyrore e historike, si dhe promovimin e tyre. Drejtori i Pallatit të Kulturës në bashkinë Mirdit, Gjergj Marku, thotë se me realizimin e këtij aktiviteti kulturor, synohet të joshen sa më shumë vizitorët e turistët e huaj për të qenë sa më prezent në Mirdit. Janë një joshje për turistët e huaj. Sot kishim prezent suedez, një grup suedez pikërisht që ka ardhur enkas me paketë veçantë turistike, pra është diçka organizuar. Tregon se çfarë force magjike kanë malet e Shqipërisë epërme dhe kryesisht malet e Mirditës, folku, gjithçka të bukur, një ajër i jashtëzakonshëm që është tu, pikërisht për të thithur turistët. Ritualet e dasmës mirditore janë bashkuar edhe turistë suedez. Ceremonia ka qenë impresionuese për ta, ndaj edhe do të jenë pjesë e vallës shqiptare, ndërsa festohet martesa dy të rinjve. So far it's good. Deri tani më ka pëlqyer jashtëzakonisht dhe jam në pritje për të qenë pjesë e vallës shqip. Është shumë speciale për ne të shohim një dasmë shqiptare mes maleve shqiptare. Edhe për vendaset ishte një adrenalin momenti dasmës mirditore, pasi ktheu pak në kohë, por mbetet e patjetërsueshme për vlerat që mbart. Na kthej pak pas në kohë, sepse dasma tradicionale mirëditës është, unë e kam përjetuar pak, po besoj se është një vlerë patjetërsueshme për traditën tonë kulturare. Ka qenë një ditë kretësisht ndryshe kjo që solli në Mirdit dasma tradicionale, ndërsa mbetet i rëndësishëm promovimi i turizmit në zonë.